A i jeton me prindrit, e glaceno flet me Julin për të dashurin e saj, jam super e dashuruar. Aktoria e glaceno ka folur si rallë herë për partnerin e saj, teksa po qëndron të jashtë me Julin, ajo foli shumë për romansën e nisur jashtë shtëpisë Big Brother VIP 3. E bytur nga Juli, Egla tregoi se ndihet shumë e dashuruar dhe rehat, duke shtuar se momentalisht a i jeton me prindrit e ti. Egla refuzoi të jepte më tepër detaje për këtë temë. Pjesë nga biseda e Eglës me Julit në këtë video të publial vjen ekskluzivisht. Egla është prehur, jam shumë i lumtur dhe shumë i qetë. Është shumë e shërbyer, çfarë të them unë ty? Juli, a është ai inxhinier, arkitekt, apo çfarë bën tjetër në jetë? E gjeta, mos është inxhinier? E ka pyetur Juli. Egla thotë se jo, duhet kesh informacion sepse po pyet gjatë gjithkohës. Jam super dashuruar, jam super rehat, por nuk duhet flas më për këtë gjë. Ai jeton me prindrit. Madje unë mendoj që do ta marr kollovar. A i jeton me prindrit, e glaceno flet me Julin për të dashurin e saj, jam super e dashuruar. Aktoria e glaceno ka folur si rallë herë për partnerin e saj, teksa po qëndron të jashtë me Julin, ajo foli shumë për romansën e nisur jashtë shtëpisë Big Brother VIP 3. E bytur nga Juli, Egla tregoi se ndihet shumë e dashuruar dhe rehat, duke shtuar se momentalisht a i jeton me prindrit e ti. Egla refuzoi të jepte më tepër detaje për këtë temë. Pjesë nga biseda e Eglës me Julit në këtë video të publial vjen ekskluzivisht. Egle është prehur, jam shumë i lumtur dhe shumë i qetë. Është shumë e shërbyer, çfarë të them unë ty? Juli, a është ai inxhinier, arkitekt, apo çfarë bën tjetër në jetë? E gjeta, mos është inxhinier? E ka pyetur Juli. Egle thotë se jo, duhet kesh informacion sepse po pyet gjatë gjithkohës. Jam super dashuruar, jam super rehat, por nuk duhet flas më për këtë gjë. Ai jeton me prindrit. Madje unë mendoj që do ta marr kollovar.